Një pyetje cilë është jashtë programit ton. Ju po drejtoni në bashkëpunim me Radio Televizionin Pendimi një program i cili është një ndër më të goditurit, me sa kam arritur të ndjekun prej këtyre episodave deri tashti me jetën e hafizave të Kuranit. Çfarë mund të thuash shkurtimisht rreth këtij programi? Ky projekt ka filluar prej disa vëllezërve këtu në Zvicër, vëllezër Enes Rostemi dhe vëllezër Isak Lavdrim, vëllezër Nehat. Janë disa vëllezër që na ndihmojnë. Dhe pastaj jina konsultu së bashku me fillu me i qitë në dritë disa figura tona që e kam su Kurani në përkushte shumë trona, e kam su kejtë përmensh dhe jënë lonën në harres prej poplit. Për fatë keq popli jonë do më në qetë në për lapidaret ndryshme i ngrit njerëzit që ndoshta nuk kanë vlerë, ndoshta janë edhe në kundrështim me të mira që i vinë popli. Kurse kanë betë hafizat që e kanë këtë fjallën e Zotit përmenç, e din kretë përmenç, kanë betë në harrisë nuk i din kërkush ku egzistojnë. Ma dje, na i na mërzit kur kena dëgju që këj projekt ka fillu që 2 vjetë prafërsisht, kena dëgju që para 3 vjetë, para 4 vjetë ka vdek një hafiz që ka qenë ma i vjetër në filan venin, ka vdek një hafiz tjetër që ka qenë ma i vjetër në filan venin. Kjo ka qenë për neve thesar me takuat person dhe me marën, do më honë me marën gjëra interesante nga jeta e ti, që që ka arrit në mësu Koranin që me shërby, në shërbisë shembull i mirë për neve. Andaj na kena sunu për mes të i projekti dysane. Qështja e parë, miqit në dritë që të njerës. Për këtë punë të madhe, me mbajt fjallën e Zotit në gjokës edhe mi amësu tjerëve, nuk ashtë qështje e litë. Ashtë privilegjë, ashtë diçka speciale. Edhe e dyta me na shërby që kjo, si nxitje për gjithë neve që me hecë rrugës mësimit Koranit për meç. E që popli jonë tash ka fillu me të madhe, edhe të rritë, edhe fëmijët janë duke mësu Kurani për mençë, po shpresojmë si këto emisione për hafiza kanë me qenë hala ma shumë shtetës që mi shti njëzit më lidhe dhe ma shumë me Kuranin. Këto janë dy arsyet kryesore. Allahu i shpëbleft. Tash për të mbyllur cila është episodi ose jo episodi, po detajt më interesant që ju kam mbetur gjatë regjistrimit të 15 episodeve deri tani. Po, dhe i tash i kena ingjizu 15 epizode, do të vazhdojmë me siguri edhe një 15, prafërsisht, tikun 30, ko shumë sen interesant. Ko të hafiza tonë, ko gjyra interesante. Pi gjyrave interesante, për shembol, kena pas hafiza, që i kena zbulu tash, që 20 vjetë, 30 vjetë ka qenë imam, gjithë këtë kësaj kohë, e ka lexu Kuranin në namaz me hatme. 5 vakte. Në kohën e akshomit edhe jacis edhe sabat, një të vazhdushme. 4 muj e ka bohat me ka këthy prap, namaz, me gjemat. Ko hafes që akoma nuk ka dole epizodi ti, tha une një hat me bajta në gjami, një hat me bajnë namazin sënet. Si t'ja njësi namazin sënet, vazhdimisht. Ku e len, e vazhdon të namazit tjetër. Ku e len, e vazhdon. Edhe kena hafizot të na, dhe mund që janë vjetër në mosh, nuk janë tri, i thue a spontanisht, jo me përgatitje. A të bëjmë provim që të thot, ku dush? A je i sigurt ku dush? Nuk është e lehtë, nuk është e thjeshtë. Mi boti 60 vjet, 70 vjet dhe më thon çile Kuranin, ku dush nisja unë e nis. E këto për neve nuk kanë qenë një orë të popullion. Tani hafiz për shembull edhe hoxha e kram. E kam su Hevzin Burg, që kallzoi në emisionin e fundit, e kam su në burgit e Serbisë, Mitrovicë. Edhe e kam su për 73 ditë këtë Koranë. Kjo është diçka unë e menoj që edhe në botën, por gjithsi në botën islamë është e rrallë. Edhe dini edhe jo, 73 ditë me mësu këtë Koranët, nuk është diçka e thjeshtë, 600 e sa faqe. Po është mrekullia e Zotit që na po mundohemi me zbulu të popullin jonë që shkallëzova kanë bërë në harresë për fatkeqësi.